Rruga Kumini sot është e dëmtuar, plot pellgje dhe plot gropa. Nuk bëhet fjalë për një rrugë periferike të Durrësit, por përkundrazi, për një rrugë e cila ka bërë historinë e qytetit. Ky segment, që lidh të dikur markatën e vjetër të frutaperimeve, plot me kaldrëme dhe me çezma publik, me termat romak dhe forumin bizantin, tregon rëndësinë historike të saj, që nga antikiteti, mesjeta e deri tek shekulli 20. Por të gjitha këto detaje historike duket se nuk kanë pikë rëndësie për bashkinë e Durrësit. Kjo e fundit, pavarësisht se është dëshmitare e këtij degradimi, nuk ndërhyn për rikthimin e saj në identitet. Rrjeta e merimangave që formojnë instalimet elektrike, të denja për një zonë informale, me zorë mbahet në këmbë nga kjo shtyllë e dëmtuar betoni, e cila është përkulur nga pesha e viteve. Shtylla rrezikon jetën e banorëve, por askush nuk ndërhyn. Kumini, pavarësisht se është një rrugë simbole Durrësit të vjetër, vjen të mbetet i paintegruar në jetën e qytetit. I parë nga ky këndvështrim, sfida kryesore është ajo e integrimit të këtyre banorëve në jetën e Durrësit urban, në mënyrë që kësaj rruge, së cilës historia i dha respekt, neve sot të mos i japim për çmim.